Pak ditë më parë në rrjetet sociale u shpërnda me shpejtësi kjo video xhiruar në fshatin Progonatët e Pelenës. Ismail! Dy zonja që po konfliktojnë janë Evgenia, e lindur dhe e rritur në këtë fshat, dhe Liliana, e cila ka vendosur të rikthehet atje pas shumë vitesh. Përplasja ka ardhur për shkak të një trualli të pretenduar nga të dy palët. Debati nisu verbalisht, përfundoi në sherr mes dy zonjave të moshuara, të cilat ndërkohë filmoheshin nga bashkëshorti i Lilianës. Por edhe burrat nuk mbetën pa dhënë kontribut në këtë përplasje në dukje banale. Po a ka zgjidhje ky konflikt mes zonjave që për nga mosha janë gjysha? Po nuk shkuam atje, nuk kuptojmë gjë. Prandaj vendosëm të nisemi më njëherë drejt Progonatit. A jemi Progonat këtu? Po. Ata që kanë konflikt për atë shtëpin? Janë aty, janë aty. Pasi jemi informuar për vendin ku ka ndodhur përplasja, mendojmë të shkojmë më përpara tek zonja Liliana, e cila në videon e bërë virale shfaqet mjaft aktive në përballjen me palën tjetër. Kjo shtëpia është trashëgimi nga gjyshit e babai jon dhe është ndërtuar në vitin 1927. Bëhet fjalë për të pasuri me trual 642 metrë katror dhe si përfaqe banimi 82 metrë katror. Ne disponojmë titullin e pronësis të vitit 1948-51, regjistrimeve fillestare që janë bërë fillimisht mbas pushtimit. Duke u pareqitur në mjediset e kadastrës, ASHK-s të Pelen, bijem në dieni të faktit që kjo pronë gabimisht në vënd të regjistrojë në emër të babaj tonë, Alosh Daci, është regjistruar në emër të një banori tjetër, fqinj jo shumë i afërt, pak më tej matan rrugës, i cili quhet Jani Guga. I ne kishim bërë kërkesë padi në muajin dhjetor të 2021-shit, duke paditur ASHK-n Tepelen si organi publik që ka bërë këtë regjistrim të gabuar. Pra, sipas zonjës Liliana, në trualin e konfliktit ka qenë shtëpia e babait të saj, e cila gabimisht ka regjistruar si pronë një fqinji aty pranë. Deri këtu, gjithçka e qartë. Për këtë, ajo ka depozituar kërkesë padi, në pritje që gjykata të korrigjoj këtë padrejtësi. Në stadin e parë neve e fituam të drejtën, për çudi ASHK-ja Tepelen e ankimoi në gjykatën administrative të apelit në Tiranë. Ne ishim viktima e këtyre institucioneve që gabuan dhe që me këmbgulje nuk pranojnë që të bëjnë korrigimin. Sipas zonjës, Agjencia Shtetërore e Kadastrës refuzon të korrigjoj këtë gabim. Madje, ajo e konsideron këtë si diçka të qëllimshme. Dhe kjo, si pasaj, kanë nxitur palën tjetër të zaptoj pronën. Familja e Sokol Gugës dhe Evgenis, personat në konflikt të përfshirit, ato kanë një certifikat pronësies, me qënë se ne jemi të pambulluar me certifikat pronësies, po jemi me dokumentin e vjetër 2851 në fuqi, atër ata erdhe ndërhyn dhe thonë, është jona. Këtë pronë nuk e pretendojnë përfitusit formal. Me çfar pretendimi thonë që ne kemi? E kemi zënë neve dhe juve nuk keni punktu dhe duam ta, e dim që s'është e jona, por ne do ta marrim. Përfitojnë atë me ligjin e më të fortit. Erdhëm ne me kazma dhe me lopata dhe do t'ju përzojmë këtej. Këta të tretë dhe persona që ju jeni në konflikt, pse pretendojnë që kjo është pronë e tyre? Vetëm për atë certifikat pronësie që kanë? Vetëm për atë. Edhe të gjitha organet publike këtë na thonë. Nëse kanë certifikat pronësie që ka pak ndryshe mohabeti. Por le ti dëgjojmë edhe ata. Ku vjeni? Ku vjeni aje këtu maja? Të shtëpi që janë aty i ka bëdhe Ajshe Daci. A ere që bëri shtëpi kjo, Ajsheja, donë të edhe pak vënë. Edhe baba im thotë se një djalë të vetëm kishte. Këto shtëpi i thotë bëni sa duas që i thotë merë dhe na prona ime e vetëm bëni. Po në gjithë do kesh parasysh që ky muri që do bënet shtëpia do kishet muri im, këtej nuk e më punë. U e ka murin drejtë edhe kjo pronë do jetë e imja, ranë dakor. Ne shtëpin e kemi në pronësi. Kemi një. Keni certifikat pronësi? Po, shtëpia ime me hipotekë. Si pas zonjës Evgjeni, problemi saj nuk qënë ka i gjithë prona, por një rip toke me zybanesava. Kjo erdi një ditë e prishi atë pak vonë, e po tham ne me gjithë një vlaqë, kam të pelenë, thonë, hajti tham të di rreth e rreth, na ana kështu, logike. Ajo më tha muaj që së kur ju kishët kërkuar që të ndërtoni dhella. Jo, më jo, po nuk të gënje ju, bjena balafaqon aty. Në fakt, kjo është mënyra më e mirë
për t'i dhënë fund këtij konflikti. Kujdes. Këto shtëpi ekzistojnë me dokumenta të rregullta. Këto mure janë ekzistuar se që të para të fare që i di gjithë fshati i di. Po të kemi lëvizur 1 cm na muri. Muri ishte 60, shtëpia 87. Tani ka ardhur shtëpia te muri apo muri te shtëpia? Sa nuk dua din. Kur është bërë kjo shtëpia këtu, babai im ka dhënë këtë pjesën këtu, ja shikoje pa. Këtë pjesën këtu. Ja ka dhënë babai im që kjo të kishte që të bënte shtëpi dhe kemi rënë dakord me zonjën e shtëpisë. Që ti do bësh shtëpinë, do t'a jap këtë, po këtej nuk ke më punë. Kur është ndërtuar kjo shtëpi, i kanë kërkuar babait tim për të hequr 2 metra, ti dile dhomat me për masa. Kemi rënë dakord dhe 36 vjet nuk kemi patur asnjë konflikt me këtë. Çishte? Ku ka qenë zonja e shtëpisë? Ka qenë ai shet Daci. Po ka qenë ai shet fis i larg Daci. Vëllezërit e mi restauruan shtëpinë dhe me gënjen. To pyet gjithë fshatin i ka bërë lahe Daci dhe nuk arriti ti gëzonte. Kjo shtëpia këtu bën 87. Kush ka jetuar këtu deri vonë? Jetuar Lahe Daci. Dhe është shtëpia Lahe Daci. Kush është Lahe? Lahe është djali i kësaj shtëpie që ka dekur, djali vetëm i tre motrave. Për ta kuptuar më mirë, shtëpia Mollsheri është ndërtuar nga Eshe Daci dhe djali i saj, Lahe Daci, ku shmrin të largët të Lilianës. Pas dekjes së tyre, shtëpia ju mbeti trashëgimi tre motrave të të ndjerit. Edhe kjo erdhi dhe i nxori me shkop, ka 2 vjet i ka nxjerr na shtëpia të tre motra. Dhe të nxjerrin e gjerrës, u ka marrë, u ka hedhur në shes që i pa gjithë. Por të përplasje Lilianës me tre motrat, do të kthehemi pak më vonë. Tani kërkojmë të kuptojmë, si do zgjidhet problemi i mureve me zë shtëpiva? Ju thoni që zonja nuk është fare. Unë nuk e njoh. Unë e kam njohur 2 vjet vajta që shikoj s'ka marr. A herë filloi konflikti? Ku që jem pak? Më të para ju nuk keni pas konflikt me katë. Jo. Pse se ka kërkuar të pronë? Se nuk ja ti llogari zonjë. Po ku do japësh në pronë time moj? Po jem të rrezikuar ti kish pronë pronë jote. Po prova më që syna ime, kemë hipoteka, kemë në qofse kjo pronë është e këtyre. Kjo ka të drejtë të di ku në murin tim të aprish kjo. Ka ligje shtetit. Po të jetë jyti, po të jetë jyti. Nuk kanë absolutisht asnjë dokument pronësie mbi këtë pronë. Po e patën ta marrën halal e paqen. Ja pra, shef Gjenia e pas ka patur halal. Dhe pasi mendojmë se kemi zgjidhur problemin e murit ndarës, na mbetet të kuptojmë se kujt është prona e kontestuar. E Lilianës apo e tre motrave të Lahe Dacit, trashëgimtarët e pretenduara, njëra nga të cilat shfaqet aty pranë. Ajo është e zonja e shtëpisë që e ka nxjerrë me të rrahur, me gjithë motrat. Ti e di, kjo është shtëpia ime, nuk është dashnia. Kjo është shtëpia ime, mo të dashu. Ka ardhur dhe më ka kryer me dhurmë mua në shtëpia. Këtu kuptojmë se situata është më e rëndë dhe përplasja e cila bëri xhiron e rrjeteve sociale pas ka qenë vetëm maja e një icebergu, që sapo ka nisur të shfaqet. Kjo banes është e mamas time, a shë datë, ka e datë, e arta datë, e belere datë, e veziko datë. Këta më zoj pretendojnë për shtëpin time, se kjo punë ka bërë hipoteka e të pelenës. Më desë nëna, e dhe vetë në hipotekë më thotë hipoteka, zojnë thotë shtëpi të kanë dalë mi gjitonin. I kam mi, janë Google, jo mi këta, mi një gjitonë më këtu më poshtë. Boj, të shudove të do marë deklarimet, edhe të ti boja dokumentat. Më vetë e gjitoni marë deklarimet, marë të tëra, më thotë hipoteka të pelenës, zojnë thot ti do veç me gjykat. Këto i gjera mi ka të në edhe Liliana. Moj, kështu është e vërteta, moj zonjë. Kështu është e vërteta, por kjo nga trej se bërë nga zyra kadastrale, fillimisht u denoncua nga zonja Liliana, si një problemi saj me këtë zyrë. Në të vërtetë, pas ka qenë një problem i zonjës Arta. Ndërsa Liliana duket se na ka treguar një histori që nuk është as pak e saj dhe e familjes së saj. Po pse u desh që kjo zonjë të nxirre me forcë nga shtëpia? Sa të jetuar të kjo banesate? Gjë kur i kam bërë në 85-ën, edhe deri në 2021 që më ka deku nëna. Pasaj pse i ke prektu? Vajta një vit i më kanë nxirë me dhu në shtëpia. A është e vërtet që e keni nxirë nga banesat e shtë që shtot? Jo. Kanë nxirë forcërisht dy kushore atë saj, i kanë hequr zvarë. Ja këta njerë, dhe këta janë konfliktual, komuniteti nuk mund t'i pranoj, jo unë, jo e jo, shpiki dhe gënjejnë në për media, ne prapë po heshtim. Po. Arta ka jetuar këtu? Po, ka jetuar e me saj. Pra, Arta është kushurira juaj. Po. Nënën e Artës ju e njifni shumë mirë që ka shtëpin. Po, jo, s'ka shtëpin, e ka më poshtë, hajde ta shofësh. Zonja ju... Kushe ka këtë banes? Kjo është banesa ime, Alush në kitë Daci. Po, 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 e a ishe e Lahe Daci, të është në kadastrë të Shqipërisë. A ishe e do i kish këtë e ati, ja do të shoq, do të kush vendos gjykata. Kur të vendos gjykata? Të dy zonjat pretendojnë pronësim mbi banesën. Dokument pronësie nuk kanë. Kjo edhe për shkak të një gabimi të kadastrës.
Gjërat janë vërtet të koklavitura dhe prezenca e artës aty e ka nervozuar Lilianën. Problemi jon ishte konflikti me këtë. A mund ta sqarojmë me këtë? Sepse po hapni një degëzim që nuk është i nevojshëm. Nuk po hap degëzimin, por jam e detyruar të bëj sepse nuk mund të marr të mirë që vetëm fjalën tuaj, ndërkohë që pretendoj, unë ta fash që fillim, unë fash që fillim, secili pretendon që e ka ai të drejtën. Ka një arbitër, thash që është ligji dhe janë dokumentat. Zona e menaxhove gabim mos vi keq. Në realitetin ishim aty për shkak të videos së bërë viral, por atje në progonat mësuam se historia nuk ishte aq e thjeshtë sa dukej. Për këtë na duhej edhe zëri protagonistës së tretë të kësaj historie absurde, pavarësisht se dikush ngeli pa kënaqur. Po fshati. Çfarë thot fshati? Kush ka të drejtë? Kush ka jetuar tek ajo shtëpi aty? Ka jetuar ajo që ka ti. Kjo zonja ka jetuar. Ka 52 vjet këtu unë. Aha. Unë atë ka pjetur ku ka marrë. Këtë. Me të jeton të? Me gjithë motra, me gjithë vlaj, me gjithë babi. Sa vite ka jetuar aty? 50 vete, apo 50 jetë, atje gjeta. Si e kishte jema e kësaj? Ajshe. Ajshe. Po këtë zonë një shkarë dhe të anje njef? Të shesho, se kam parlo njëherë. Ata ka nërë si ato ufo të bjerë në aqili, edhe erë tu haqë nga përqerë një shpi në fshatë dhe të dhemi të artë dhe dhemi të dhemi shpi. Artën si e ka në dzirë nga shpia? E nduar me forcë. Kush e ka atë shpi në atje që po bëtë kjo konflikti madhë? E ka ndërtuar Laja, i birja i shesë. Kush ka jetuar? Ka jetuar a i më mraba kanë jetuar e jema pësa i vajzat e saj. Sa vita? Shukurën do të uare deri në këtë konfliktin që po bëtë ashtë. Pasaj, kush i ka larguar nga shpila? Po kanë ardhë ca nga te Pelena. Edhe i kanë cjerë? Ca te Pelena, po i kanë cjerë. I njif një ata të tjere? Këta si një fare, ka që kanë ardhë. Këta që kanë ardhë, nuk janë banor të fshatit? Jo, si janë banor, unë si një për banor të fshatit. Kush ka jetuar aty? Aty ka jetuar Ajse Daci, bashkë me djalin edhe dy vajzat e saj. Po persona që kanë ardhë dhe pretendojnë se janë pronari njini? A e imagina, janë ufo, nuk di se sa janë ato. Banorët e progonatit janë të qartë të prerë mbi pronësinë e shtëpisë. Ata madje janë të çuditur për praninë e këtij çifti në fshatin e tyre. Sidoqoftë, në raste të tilla janë letrat ato që flasin. Certifikatën e pronësisë që ju jeni pronar të kësaj shtëpie. Ua vam. Vërtetimi i pronësisë e ke aty ja, i pari. Ja, ku ke të rinovuar datën 1 gusht. Urdhëra. Unë dua certifikatën. Ska dal. A tham që flasim me dokumenta. Po pra ja këto, okay. Ky është dokument. Po ky është dokument që ky janë i Google ty sfiguron fare. Unë sfiguroj. Po pra. Dhe kur në letra nuk figuron fare, fjala e fundit i mbetet drejtësisë. Duke e pritur me qetësi pa konflikte dhe dhunë, gjë që për fat të keq në këtë rast nuk ka ndodhur. Gjerdi kënga shpia fosërisht dhe pres do jetë jemi apo jo? Ky është të merë.